Edukimi dhe ndërgjegjësimi për kujdesin ndaj mjedisit ka qenë këshilla e zonjës së parë Odeta Nishani. Në aktivitetin e organizuar nga Korpusi Shqiptar i Vullnetarëve në qytetin bregdetar të Vlorës, zonja Nishani u shpreh për shpalljen e të shtunës së çdo fund muaji si ditë të pastrimit vullnetar, si një nismë e re, duke theksuar mirëmbajtjen e mjedisit si obligim. Kemi bashkuar nismës së kësaj organizate për mbrojtjen e një mjedisi të pastër, duke shpallur gjithashtu të shtunën e fundit të çdo muaji si ditën e pastrimit vullnetar. Forcimi i kulturës ndërgjegjshme, ku të gjithë përpiqemi së bashku për të krijuar një mjedis të pastër dhe të gjelbër, është strategjia më kritike dhe e qëndrueshme për ne. Kujdesi ndaj mjedisit dhe si rezultat ndaj mbeturinave duhet të konsiderohet nga ne obligim dhe sjellje e mirë në shoqëri. Veprimi ynë siguron bazën e funksionimit të hallkës së parë bazë të një zinxhiri të tërë të sistemit të grumbullimit të ndotjeve. Si pasaj hedhja e mbeturinave në vendin e duhur, siguron bazën e funksionimit të sistemit të grumbullimit të ndotjeve. Odeta Nishani theksoi mbrojtjen e mjedisit si pjesë e rëndësishme në promovimin dhe zhvillimin e turizmit, sidomos në vende turistike si Vlora.